asë një institucion ilegal sëtë në verisë është. Ashtë pa kjo, kanë thonë që s'munë me mbyllë institucionet. Janë mbyllë, kanë thonë që kanë me këthy dinore. Por, vetëm se kur ma pak integrim të serve, nuk ka në institucion. Në qëfar kuptimi me pak? Nuk janë asë në policinë e Kosovës, nuk janë asë në gjykatë. Ata janë të shtatëshuar. Ata të cilët janë largu nga sistemi, ata e kanë të pamundur me u këthy. Tash, si pas ligjit, ti duhesh me post një sërb të ri, i cili e ka kry fakultetin juridik, ka përvojën e punës për me u bo gjykatës. A, është ashtë? Se s'punësh me shkelizhin. Kështë gjyqtarëve endë nuk është konfirmuar, po. S'punësh me shkelizhin për ta. Tek qështja e policëve. Aty ka presion për mes sistemit pensioneve edhe shtesave edhe beneficioneve që i morën nga Serbia. Po dal nga dal. Kanë me kuptu edhe ajo pjesë, edhe ajo komunitet që mbojtja e lidhjeve të shkurta me Aleksandr Vučićin, veç kom ja u dëmtu jetën e tyne. Përshka kësa e është një person i cili edhe sërbet i përdur. Ai nuk e ka problem nëse i përdur edhe sërbet. A keni këputur jo këtë lidhje apo jo? Në qëfar kuptime? Listë të sërbe me Vučić? Po listë të sërbe mujnë me mojt kontakt me Vučićin, bile mujnë me shku në Beograd krejt. Për atë pun është pun e vogël. Ne as tash, as në tardhmen, listën sërbe s'kena me posë partner në qeveri. Këto e kitë sigur. Partner qeveri, por... Nevoj për... Po, partner në qeveri... Për vota në kuvend. Shri që, as njëherë s'kena posë nevoj për votat e tyre. Si jo. As njëherë. Po shumë ligje s'pun t'kalojnë. Për cëdhen ligje... Edhe ndryshimet kushtetuese s'pun bëhen. Qa, po me ndonë që shkojmë të lista sërbe e bëjmë këtë cena? Po nuk mund bëhen. Po mos të bëhen ndryshime. E keni fjale për qërtën e vetingut. Nuk mund kalohet tutje pa pasur edhe votat të shumicës. Po nuk mos të bëhen me lidhje. Mos të bëhen vetingut. Po ju keni premtuar veting. Veting kena premtu. Po pse s'duhet me votu partitë opozitore? Nuk do të ketë asë një herë. Por nevojit në votat të komunitetit. Ne nuk duhet me shpresu ose me pretendu, se nuk po besoj që ju shpresoni, me pretendu që lista sërbe në vazhdimësi do jetë në pushtet. Ne duhet me kriju kushte që sërbë me qenë të lirë me votu. Nuk ko kuptim, nuk ko kuptim 10 ulse të rezervuara me i fitu veç një parti. Jemi në 2 minutat e fundit, klasim për 29 shkurtit, zote Bajrami. A besoni se mund të ketë sërish fitore të vetëvendosjes, apo si shtërmbetojnë edhe disat e tjerë që thonë se do të thyjët sërish rekord i rezultatit zgjedhor? Në zgjedhjet e nën shkurtit, ne jemi duke ecë shumë sigurt për shkak të punës edhe besimit në olë që qëndronë në qeverin kurti. Sondazhet, cilat i porosisin kompanit që miren me këtë punë e që gjithë partit opozitore edhe ne i marrim, tregojnë që vetëvendosja qëndronë shumë mirë.